Autori i vrasjes së 39 vjeçarit, Briken Sanaj, arriti të deportonte në rezidencën Kodra e Diellit përmes kësaj zone, nga ku u ngjit pikërisht në pjesën e parkimit e më pas në afërsi të zonës ku 39 vjeçari jetonte. Pasi qelloi me plumba Kalashnikovi, u largua pikërisht nga kjo rrugë dhe makina që e priste e largoi atë në pjesën e jashtme të kryeqytetit. Briken Sanaj, i njohur edhe me emrin Skerdilard Sanaj, nuk e kishte imagjinuar se udhëtimi nga Italia në atë dhe, për dasmën e një kushëriri në Lezhë do të rezultonte i fundit për të. I rius apo ishte kthyer nga festa, në shoqërinë e disa familjarëve të tjerë, parkoi makinën brenda rezidencës ku jetonte prej një viti, rreth orës 23 së dielës, kur në drejtim të tij në një distancë të afërt u qellua për vdekje. Autorët mendohet të kenë qenë dy persona, dhe njëri vrasës duket në pamje i maskuar me çantë në shpinë, tek e cila mbante armën e krimit. Ai ka pritur në afërsi të një peme ulliri që gjendet brenda rrethimit të rezidencës, deri në momentin kur është bindur se Sanaj kishte mbërritur. Plumbat e kapën në kokë, ndërsa edhe pse u transportua nga miqtë e tij në spital, mbërriti pa jetë. Menjëherë pas vrasjes, autorët u larguan me automjetin tip Mercedes-Benz, me targa të vjedhura AA777GY, të cilin e dogjën brenda me Kalashnikovin në Kashar. Disa orë pasi u shkrumbua, autoritetet larguan makinën, por në vendin e ngjarjes ka ende gëzoja të djegura. Autorët dyshohet se e ndoqën të riun që nga Lezhë. Mendohet se e kanë ruajtur për disa ditë për të kuptuar deri në detaje lëvizjet e tij. Policia ka shoqëruar disa persona për të marrë në pyetje, pjesa më e madhe dëshmitar në vendin e ngjarjes, por hetuesit akoma nuk kanë emra të dyshuar autorësh. Prej disa vitesh Sanaj jetonte në Itali, ndërsa prej rreth një viti kishte marrë me qira një banesë në rezidencën Kodra e Diellit, ku jetonte me bashkëshorten dhe dy fëmijët. Ai rezulton pa precedent penal në Shqipëri dhe Itali, ndërsa hetimet janë përqendruar tek pista e hakmarrjes për shkak të së shkuarës së vëllait të tij Anton alias Renato Sanaj. Ky i fundit është autori plagosjes së një pukjani në vitin 2012, po në qytetin e Lezhës. Hetuesit nuk përjashtojnë mundësinë ndonjë konflikti të vetë viktimës, por akoma nuk janë zbardhur detaje në këtë drejtim.